Unë Alberta, përballë 5 situatave. Artioni apo Alberta, cili ankohet më shumë për shpenzimet e shtëpisë? Për shpenzimet. Shkoj ka që ishte a që janë rritë shmime, s'kemi lek, kemi... Ja, direkt. Unë, po se kjo shpenzon më shumë. Edhe angojshdi? Po, po se pësa i hargjon lek. Po për qef apo për shpinë? Po për rraqë. Rraqë. Po për rraqë të gjithë. Kemi lojtë i biznesit, normalisht që ka, edhe biznesit ka, kemi shumë motora, skafe, jet ski, të... Edhe pa pas biznesin. Për shembull, për motorin duhet xhup verë, xhup dimri, pantallona verë, pantallona dimri, atlete verë, atlete dimri, parashuta, verë dimri. Vetëm rraqe, unë nuk di ku ti fus. Jo, nuk rraqe, këto janë pasionet, të cilat më bëjnë mua. Po. Do të thonë, këto të gjitha më bëjnë mua. Rraqe janë për bërtën. Ti Alberta s'ke pasione? Kam unë pasione, unë kam pasion të thoj. Nuk ka nevojë për rraqe. Po s'ka rraqe. Ore, u tagra xhupin e kam. Kjo ka vetëm sa foto në Instagram. Kur kthehet. A janë kujtime ato janë këtu, janë këtu dhe këtu. Po me qenë se po flisim për shpenzimin. Ja, mirë, dakord. Po edhe unë sa herë vesh atë xhupin, kujtime kam. E shijoj hyrë motorit, shkoj diku me atë motorin, unë që hyrë vesh atë xhupin. Nuk është se e vë me mbaj garderob. Artioni apo Alberta, cili di me detaje se sa këmisha, çorape, fustane, çanta, bizhu ka secili? Po Alberta, Alberta, për të gjitha. Ky s'di asgjë, ku i ka? Për shembull, kërkon ndonjë gjë në shtëpi, ku diun, ku e kam këtë bluzën. Edhe i them unë, e ke në filan vend. Nuk e gjeta. Edhe një ditë më ranë çka më muaj thash. Hape këtë. Ja ku e ke? O. Si ishte aty? Jo. E ka sjell ti tani? Nuk ka ide fare. Si mund ta diun ku janë gjërat e mia kur i sistemon kjo gjërat e mia? E pra e, po ti nuk i sistemon. Në rrugën time unë gjej. Po jo, po ti nuk i sistemon. Po të ta lë unë ty, ti nuk i sistemon. Po sepse në atë rrëmujën time, unë e di, e ka me memorizuar, e ka një memore fotografike. Japim 5 minuta të gjithë. Probleme të në shtëpista, e këto janë, nuk e di, janë ato zëngat e gjithë shtëpia, po mirë o burri dhe otë. Po ato qorapet, si gjithë të ti? Jo, po si shbojnë asë jeri i palë fix. Ju ku i qoni, se mi truni me qorapet. Nuk i gjej asë jeri, blej 6 palë. Pal, dhe përfundojnë 5 teke, po ku jonë minon se... Po nuk i gjej për vete, për zotin. Po pra ne po dhe ku... E di, mu duhet se nga jala vatrit. Është një, unë i kam qorapet kajqë, se mirë ju i keni tolla, unë i kam nga kajqë qorapet. Nuk është se huma e, se gjithë qorqafi. Nuk më humin, aty në humin. Artioni apo Alberta, cili ka thënë më shumë herë, më falë gjatë gjithë viteve së bashkë. Unë të kjo sotat fjerë. Gjo kok, atë... Unë se e di si është puna... Se pëse i bën ti gabimet gjithmonë? Jo, fare. Jesh nga që bën gërëvër gjithmonë, për di hapë rrugë dhe me qërë e hatë, tu po më falë, më rejë, këtë drejtë. Leja marë, që të bërë, të lufto shkotë, të bishë murit me kokë. Jo, njëri dhe korrigjohë. Se fitoj njëri atë bete, jo? Po, s'korrigjohëm në e sa gomarin Astradirit, 25, do korrigjohëm të shion 25. O korrigjohëm, sa o korrigjohëm, thej që e bëra më të mirë, më bëre. O ke mundësi për më shumë. Por, ti gotës, për dhe lepra të shion këtë ka ishtë njërë sa mbone. Ke mundësi për më shumë. Tira ka qenë a i më fali për shumëll që e ke ndjerë, vërtet. Po kjo i ndjenmi, të gjitha i ndjen. Se kjo e di që ka bëgabim, nuk është se... E thot në falë kotë, jo, se kështë sot fare. Jo, jo, se usë qërojmë. Po ishte për mua pytja. Cili ishte? Nuk e majme, se ka pas shumë raste. Djerë i shkurt, Alberta Partioni, cili nuk aron kur puthjen e mirë sa ardhjes në shtëpi. Vjen në shtëpi? E mirë sa u... Po pëse zirni ju pasaj, më falë sot, të puth ka... Që të bëjmë? Po kote se... Po kjo s'bën asë i gjëmi, për shumë, unë jam duke bërë një punë në shpi kur vjen kjo. Nuk i dalë do të lule ke dera. Nuk është se më ka marrë në shpi tre filipineze dhe unë t'a presë me penuar, kur vjen zotria me lule i dashur erdhe, a u lodhe sot? Nuk jemi në këto pozita, kupton? Unë do me thënë, përveç punëve, 700 punëve që kam, përveç që duhet regulloj robat e këti, duhet mbaj regull në një shpi me shumë rrache, kam fëmijë në ngarkim, kurse gjëra, detyra, këto, kurse ka i denë, me pyt qa ore ka kurse në goca. Ja mëse duhet me bodhe në i lek, me bo këto udhëtimet, edhe me pas gocën në shkollë, me bo këto veshjet, se e guptojnë, këtë gjonë po, besoj duhet, da duhet e jërë se,
Me qenë se s'ka morë tre filipineze, as i mate, i tatë s'na kalon nga 1 milion, 2 milion euro. Mirë do kishin bërë ata të tutë në rinë me filipinezet. Kështu që duhet me punu. Unë me bë punë dhe shtëpisë nuk fitoj në i lek. Duhet me bë një punë jashtë. Po, unë i bëj dhe ato dhe ato. Edhe punë e punës, edhe punë e shtëpisë. Një. Që të gjitha... Ka të drejtë që unë i dhe një publiku. Nuk e fitohet, nuk fitohet në njerë kjo betej. Pra ndaj edhe gjithmonë mamat e vajzave mbajnë anën e djalit, e ke vënë? Po, që e mbajnë bjeta që t'i mbajnë... Bënë me dy nëna. Që t'i mbajnë mirë gocën, pra ndaj. Atë, atë. Po, përse që mbajnë goca? Se mirë pas këna majtë. Po, unë se a them gjitha mamit. Aha, se a them gjitha. Si a them të gjitha mamit, po ja them ekranit, kaq. Alberta Martioni, i cili ka thënë më shumë gënjeshtra të bardha për të dalë nga situata këto vite. Jo, kështu që ngeni, Po e dim ne po njohim njëri tjetrin. Kemi 100 vjet. E njohim njëri tjetrin, sinqert jemi. Edhe që e di ka dhe Alberta. Po që sa dushmi? Po e vetëm gënjen. Po që sa dushmi? Kot, për shëmbull, ku di unë, Artion, po, kur do vish sot, e zëmë, për shumë, ose ke një punë, ose një gjë, ose për shumë, shiko, do vish ti ta marrësh gocën, se unë kam një... Pa merak. Erdha. Edhe ti shkruun, për shumë, unë bas pa merakut të shtatë. Për shumë, që... Shiko se... Erdha, jam rrugës. Edhe jam rrugës gjatë një orë, dy orë. Ose varet rrugës ku, ku je? Po pra e... Po, në Rogozhin, edhe po vi. Nërko, jam në një kafe, ose ku dy unë. Artioni apo Alberta është më tepër gjeloz. Tani është bërë kjo, në fakt. Tani është bërë, okej. Mire, pas kemi një piku në undakeni. Po nese, mire është... Skena me zjarë të gjelozisë ka Alberta, s'ka i qenë? Ju ka pas shumë sa të duash. Po, këtu e heret mi. Heret sa ta bëja njeri. Ka pas shumë. Ka pas, po ka pasur edhe për budalliqet gjitha, se po puno dhe truni, se... Po sigurisht që ka qenë budalliqet, se po mësë ishim budalliqet, se ishim këtu. Po të ishim të manë. Po e deklaroj dhe publikisht. Po e thamë. Së mësë adil në njëra. Të bësi njësha në këtu, se budalliqet ka qenë. Ka pasur sa duesh nga Ana Albertës, këmë abete, jo nga unë. Ka pasur sa duesh nga Ana Albertës, gjelozin. Po pra po qërë, ka pas miskena, për shumë shkonde kjo për shumë bëllë, ku dyun, shkonde kjo në një vënd që ma nuk më pëlqende, për shumë dhe unë tak i bëja nga këto këshu që. Kalimet pa pritur, si e një mjerë se kaluat. Po Berta. O më ruante. Po të njofë të shina to për shumë bëllë. E si unë isha dhe nga kamitarë, isha dhe televizion. Nuk të kam ruajtë ndë njerë. Nuk të kam ruajtur. Kam bërë kontrole të befasishme. Kam bërë kontrole të befasishme. Blitz, kontrole blitz, kontrole blitz. Blitz, e s'kishte fajme se e tha që ka qenë shumë i mirë. E ka qenë shumë i mirë. Fizikisht, ta shi e ka fletë menje se thotë ka ca kile mbi peshë. Po, le të rinë me këtë mendje. Miro bashi! Miro bashi! Është më qetë, është më qetë. O bjeta ndryshe nuk shtyje në gjithë vite, ja kështu. Jo, jo, kuptoj, kuptoj. E fundit fare se kemi galuar minutajin për këtë pjesë, dëshiren Lilit të fundit ja përmbushni, apo ja? Ja, ku e ka, më dorë. Po, thot lërë punë, thot lajtë arisim bashkë, po, a duhet me rritat e duhet me punu prap dikush. Nuk e dim, si të na e, nëse zotit do na e sjeli, do na e bëjmë barë, po nuk i japim do të njëse edhe kohët, moshat, gjërat kanë avancuar, nuk kemi në... Nuk e dim. Unë jam në super form. Nuk e dim këtë gjë.